Marin si që vrau Bin Ladenin kritikon shtetet e bashkuarat Amerikës, si mposhtet një çmendur me armë bërthamore. Robert O'Neill ishte piesë e njësi speciale të Navy SEAL që vrau Osama Bin Laden në vitin 2011 në Pakistan dhe u largua nga shërbimi pas 16 vitesh dhe 400 misionesh luftarake. Veterani dekoruar thot sot se rusët në Ukrainë po vdesin prej një njeriu që kërkon lavdi, Putinit, në një intervist për Daily Mail. A i kritikoi shtetet e bashkuarat Amerikës dhe përëndimin për mos reagim duke nën kuptuar atë ushtarak. Nuk mund të amposht një të çmendur me armë bërthamore duke treguar dopsi. Është si të përpiqesh të ndalosh një pedofil nga obori shkollës duke e qetësuar, ka thënë ai. Ai beson se Putini shkoi në luftë për të konsoliduar veten e tij. Për të konsoliduar veten e tij në librat e historisë. Kur isha në ushtri, shqetësimi im kryesor ishte nëse do t'isha në gjendje ta bëja detyrën. Tani ata, Pentagoni, po humbasin kohën dhe burime, duke i bërë anijet luftarake të gjelbra. Fatkeqësisht, Rusia dhe Kina po qeshin me ne, ka thënë ai. Ai thotë se politikanët si senatori amerikan Lindsey Graham nuk duhet të flasin për vrasjen e Putinit në televizor, por thotë se nuk do ta kishte problem të gjente dikë në rrethin e ngushtë të Putinit në Kremlin, i cili do të shpëtonte nga Putini si ul Cezari. O'Neill thotë se ai personalisht nuk besonte në sulmin duke menduar se Putini vetëm po e detyronte NATO-n të shpenzonte para duke grumbulluar trupa në kufiri me Ukrainën. Sanksionet vazhdon ai po shkatërrojnë ekonominë ruse, por perëndimi duhet të tregojë forcë pasi gjërat po bëhen të përgjakshme. Ai tha se shpresonte se pushtimi do të arrinte në një pikë ku rusët do të thyenin qafën e tyre aq fort sa perëndimi dhe Ukraina do të bënin një marrëveshje me Moskën duke u dhënë atyre një rrugdalje. Shumica ushtarve nuk duan të jenë atje, gjithçka po ndodh sepse një djalë në Kremlin po humbet lavdin. Ai thotë se nuk ka asnjë shans që Shtetet e Bashkuara të Amerikës t'i bëjnë Putinit ato që i bën Bin Ladenit duke e vrarë atë në një sulm të forcave sal. Ne duhet të dim se ku është dhe ta godasim me një sulm ajror, duhet të kuptojmë se si të futemi në Rusi, si të mos na shohin dhe çfarë të bëjmë kur zbarkojmë. Ai pyet veten pse luftojmë vazhdimisht kundër njëri tjetrit dhe thotë se shumica ushtarve nga forcat kundërshtare do të pajtoheshin nëse uleshin për kafe në një kafene Parisienne.